Gennaro Gattuso ka mbetur i papunë pasi u largua nga kombëtarja e Italisë, teksa dështoi të kualifikonte në Kupën e Botës. Ai pritet që sezonin e ri të marrë drejtimin e një prej skuadrave të Serie A. Mediat italiane raportojnë se Gattuso pritet të jetë trajner i ri i Torinos, ku luan edhe mbrojtësi i kombëtares shqiptare Ardian Ismaili. Tuttosport thotë se ish legjenda e Milanit shihet njeriu ideal për të zëvendësuar Roberto D'Aversën. Ardian Ismaili po konfirmohet si një nga pikat më të forta të Torinos me një repart defensiv që këtë sezon ka lënë shumë për të dëshiruar. Qendërmbrojtësi shqiptar ka qendër të paktët lojtar që kanë treguar siguri në duelet ajrore dhe qartësi në leximin e aksioneve, sidomos në situatat me topa të lartë. Në krahun tjetër, problemet e Torinos në mbrojtje janë bërë të dukshme, me skuadrën që ka pësuar shumë gola pikërisht nga krosimet dhe goditjet standarde. Mungesa e markimit dhe koordinimit ka bërë që çdo top në zonë të kthehet në rrezik real. Edhe në ndeshjet e fundit ndaj Interit dhe Udinezes, skenari ka qenë i njëjtë, ku kundërshtarët kanë shënuar me kokë pa shumë presion, duke nxjerrë në pah dobësitë strukturore të repartit defensiv. Në këtë panoramë, mediat italiane e shohin mbrojtësin Ismaili si një garanci të rrallë, duke e dalluar nga pjesa tjetër e mbrojtjes dhe duke konfirmuar vlerën e tij si një nga elementët më të qëndrueshëm në skuadër.